në ambjentet prestigjose të Hotel Plaza në Rom, në Via del Corso, Ambasada e Republikës së Kosovës në Itali organizoi një pritje me rastin e 9 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Në praninë e trupit diplomatik kosovar, të kryesum nga ambasadorja zonja Alma Lama, morën pjesë dhe urun në këtë ceremoni përfaqësues diplomatik nga shumë shtete të botës të akredituar në Rom. Gjithashtu, mori pjesë dhe ish ministri i jashtëm i Italisë, ambasadori Giulio Terzi, ambasadorja Republikës Shqiptare në Rom, zonja Anila Bitri dhe të tjerë. Gjithashtu, morën pjesë dhe miqar bresh dhe shqiptar nga të gjitha viset shqiptare që jetojnë në Itali. Fjalën e rastit e majti ambasadorja Republikës së Kosovës në Rom, zonja Alma Lama, e cila përveç falënderimit për të pranishmit, falënderoi vendet e NATO-s që mundësuan çlirimin e Kosovës dhe rindërtimin e shtetit të ri kosovar. Gjithashtu, dhe veçanërisht, rolin thelbësor që ka luajtur shteti italian. Grazie per essere venuti, te auguri. Mramja vazhdoi në tingujt e pianistes Alberta Troni, me pjesë të zgjedhura të kompozitorëve kosovar dhe evropian. Në marrim të ceremonisë, takum dhe ambasadorin e Kosovës në Itali, zonjën Alma Lama. Me 17 shkurt 2008 Kosova shpalli pavarësinë, që ishte një aspiratë shekullore e gjysmës së popullit shqiptar, e popullit të Kosovës. Dhe është një nga datat më të rëndësishme historike në historinë e fundit të Kosovës. Natyrisht është krahas datës ditës së çlirimit të Kosovës kur trupat e NATO-s hynë në Kosovë duke e çliruar atë me 12 qershor. Në 17 shkurt ne festuam 9 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. 9 dite nuk janë shumë në historinë e një shteti, por për shtetin e Kosovës janë 9 vite të mbushura me shumë aspirata, me shumë përpjekje, me shumë shpresë, me shumë punë dhe me shumë sfida. Kosova është vendi i cili ka sjell paqes ose më saktë paqja në Kosovë ka sjell paqe në rajonin e Ballkanit. Dhe është më së qartë që pa paqe në Kosovë nuk mund të ketë qetësi në Ballkan. Kështu që aleatët tan që janë vendet e perëndimit të NATO-s, të cilët ndihmuan në çlirimin e Kosovës, kanë kuptuar fare qartë çështjen e paqes në Ballkan, kështu që prandaj edhe mbështesin Kosovën, dhe jemi shumë krenar që ata janë miqtan, të cilët kanë dhënë këtë kontribut të jashtëzakonshëm. Natyrisht, siç e thatë edhe ju, shteti i Italisë është një nga shtetet e para që kanë njohur pavarësinë e Kosovës dhe mbështet të gjitha proceset që zhvillohen në Kosovë, duke filluar nga aspekti ligjor, demokratizimi, siguria mbi gjitha, sepse është ka kontingjentin më të madh të trupave të NATO-s. Kemi raporte të shkëlqyera në diplomaci, në politikë, në fushën ekonomike, po bëjmë përpjekje që të intensifikohen me shtetin italian dhe është një shtet mik i Kosovës, miqësi me cilën jemi shumë të kënaqur dhe krenar dhe do të vazhdojmë ta thellojmë atë. Kështu që shteti i Kosovës mund të themi që ka një adresë shumë të fuqishme përkrahse pikërisht këtu në Rom dhe në Itali. Është një kënaqësi e jashtëzakonshme pas 9 vjetësh. Unë që jam ajo që e ngrita flamurin e parë në balkon. Që vit sot dhe i shikoj kështu, ka një gjë mrekullueshme, vit çdo vit. Jam e nderuar, vi me emër të Dio Guardit, i cili më ka dhënë këtë shall, me emrin e tij dhe me emrin e Shirlit, që i përshëndes të gjithë dhe i uroj popullit të Kosovës edhe 9000 vjet e një jetë të tërë pavarësi, liri edhe mrekulli në vendin e tyre. Afër meje kam kryetaren e një shoqate të njohur në Vjenë, shqiptaren gjakovare, nga Gjakova jonë, Rolanda Limani. Është aktiviste, kanë shkollën Shqipe atje dhe erdhi e ftuar, sepse dy ditë përpara neve ishim edhe në Sloveni, ku edhe ata bën një fest të madhe të gëzuar, ishte edhe Bexhet Pacolli i ftuar, pra kaloi një mbrëmje madhështore dhe akoma më madhështore këtu në rrethin e vlezërve dhe motrave, ku e kemi kthyer këtë pallat dhe një Shqipëri të vogël.
Unë këtu jam shumë e knaqur se takova vatë Marashin, që me gjithë Xhafer Berishën, që janë nga të parat shoqata, të takosh miqt dhe shokët, që ke punuar 20 vjet më parë dhe 20 vjet janë kushtuar çështje shqiptare për këtë bashkim, edhe se cili ka marrë rrugën e vetë, po kujtohen me mallë, me dashuri, ato kohë vjetra dhe sakrificat që kanë bërë këta. Dash për luftë, dash për paqen, dash për gjitha. Uroj Kosovën time, në radhë parë, qeveritarët të gjejnë një emrus të përbashkët, se duke qenë të bashkuar në një ide, në një qëllim, do të qojmë për para dhe do të realizojmë fjallën e Bacë Adem dhe do t'i themi Bacë u kry. Në radhë të parë ju përshëndes, kam knaqësinë dhe nderin që gjendem këtu në ambasadën në manifestimin e 9 vjetorit të pavarësisë së Kosovës, të organizuar nga ambasada e Kosovës këtu në Rumë. Përshëndes zonin ambasadore për pritjen që ka bërë shumë të mirë këtu për të gjithë mysafirët dhe bashkëqytetarë. Ne jemi shoqata kulturore artistike 12 qeshori në Vjenë. Jemi grup artistik, mbledhim rreth vetes fëmijët. Si qëllim i shoqatës sonë është ka qenë dhe do të jetë bashkimi i të gjithë fëmijëve shqiptar që janë të lindur dhe të rritur në Austri. Ta kultivojmë dhe ta shfaqim tek populli austriak kulturën dhe traditën tonë të bukur që kemi, që na lanë të parët, dhe të njëjtën kohë ta luftojmë asimilimin e fëmijëve shqiptar në Austri. Integrimi duhet të jetë patjetër, mirë po asesi asimilimi. Kjo është qëllimi i shoqatës dhe në këtë bashkarisht me gjithë antarët e kryesisë, po edhe me miq tjerë simpatizues të shoqatës që kemi rreth vetit, mundohemi dhe ja kemi arritur qëllimin dhe akoma do e arrisim. Mbas Nën Lokës, unë nuk do të folja më tepër sepse fjalë të mëdha na e tha Nën Lokja, neve na mbetet vetëm të ndjekim si shembull dhe të puna jonë është që shembullin e saj ta bartim tek fëmijët tjerë që me qëllim që mos shuhet ky shpirt mirë për popullin shqiptar dhe unë e shpresoj dhe kam dëshirë që të vi dita ku të bashkohemi të gjithë së bashku dhe ta festojmë vetëm një festë, mos kemi ndarje komësie, po të festojmë vetëm një festë dhe të balon vetëm një flamur. Kjo është dëshira ime e flakët dhe ëndra ime. Tash unë i bashkohem urimit në radhë parë për Kosovën sepse kjo është natë feste. Është gjë shumë e mirë si mund bashkohen edhe takojmë qoftë miqtë e vjetër, qoftë edhe këta trit e një atmosferë festive sepse në përgjithësi vjet të shkuam ne na mbledh për çështje më të vështira si është me luftën e Kosovës e më vonë. Shpresa, siç e tha dhe Zoja nga Austria, është me u bashkuar në festat tona. Në flamujta, në andra tona, unë nuk do me zjatë veçurime për pavarësit Kosovë se popullin shqiptarë. Xhafer Berisha, që pun të thush për këtë 9 vjetor të shpallës e pavarësit të shtetit e Kosovës? Po në rëndë bërë dhe të i falenderoj gjithë ta 5 marsit që kanë ardhë tu. Një 9 vjeqar kemi mendu se shkollën fillore do të akrujmë pak ma mirë, po kemi ngellë mbrapa me nota shumë dëpta, po flasë qeveritare, parlamentare. Po shpresojmë që do të vjenë një ditë e ardhme që ky 9 vjetor, ashtu siç e kemi quajtur nëntorin e dytë që mezi prishim se të bëhet nëntori i tretë, shpresojmë që në vite të tjera të bashkojmë gjitha trojet tona. Kjo ishte mesazhi më jam. Nuk dua të jem nacionalist, po ashtu ma thot zemra.